Terminator humb jetën në një nga minierat e kromit në zonën e Selishtës në Dibër. Viktimat janë Ismail Hoxha, 64 vjeç nga Peshkopia, me detyrë inxhinier, dhe dy punëtorët, Fatos Çesku, 55 vjeç, dhe Recep Rushiti, 33 vjeç, të dy nga Bulqiza. Ngjarja e rënë ndodhi në malin e Balgjajt pas ditën e të mërkurës. Terminatorët ishin futur në galeri për të nxjerrë krom, por nuk mundën dot të dilnin prej aty. Ishin familjarët e inxhinierit ata që njoftuan policinë pasi nuk po mundeshin dot që të lidheshin me 64 vjeçarin. Për shkak të terrenit të vështirë dhe mungesës së infrastrukturës, trupat e pajjet u gjetën rreth orës 3 të mëngjesit të kësaj dente. Sipas banorëve të zonës, 33 vjeçari Recep Rushiti dhe 55 vjeçari Fatos Çesku kishin humbur kontaktet prej 3 ditësh. Sipas të afërmëve të tij sot që erdhën nga Peshkopia, viktima ka qenë ku bogati që 3 ditë që i kanë qenë të bloku. S'kanë komuniku fare? Ku kanë komuniku fare, ku kanë shku dje të afërmëve që i kanë nxjerrë nga galerie. Sipas të banorëve, që i thonë familjarët e ti, këta jenë të pasiguru dhe kjo galeri ka qenë mbyllur. Ka qenë nga galeri e mbyllur nga shteti. Ne jemi kumshi, në palat, mi to një rritë bashkë, vitima ka tre ditë, ne nuk kemi jasë dhe informacioni, se nuk kemi morë informacioni, nuk dimë që nëse shë ka nëhë, në amë në një me të nëtës, kemi morë lemin e funit, nga televizori. Nuk dim të përshkrym se si më ka qonë. Ne dim që minjera ka shumë, dikush e blaku, dikush e blaku, prënari nuk dim se kusha. Ende nuk dihen shkaqet e vërteta të kësaj ngjarje, ndërsa sipas policisë dyshohet se terminatorët janë asfiksuar nga gazrat nën toksor. Ndërkohë Vision Plus mëson se 64 vjeçari Ismail Hoxha ka qenë pronari galerisë së kromit. Sipas informacioneve, minjera ka qenë mbyllur dhe është rihapur në muajin mars të këtij viti.